Si të gjesh blerësin e dur për apartamentin tënd në mënyrë që të fitosh maksimumin. Blerësi dur do të dikush që e dëshiron shtëpinë tënde aq shumë sa nuk negocion fort. Negocimi në Shqipëri është normë, pra ngado që shkojmë ne negocojmë në pazar, edhe në përdyqane shpesh negocojmë, kur vetë punat e shtëpia, blerësit që vinë për të bler apartamentin tënd zakonisht i japin oferta të ulta. Dhe pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse ti nuk e gjetur blerësin e dur. Pra dikush që vjen tek shtëpia jote dhe nuk është shumë i bindur prej saj, fillon e negocion. Pse negocion? Sepse mendon që po mori një çmim të mirë, ja vlen ajo rezerva e vogël që ka për shtëpinë. Zgjidhja ideale është që ti të gjesh blerësin e duhur i cili nuk negocion shumë. Ose nuk negocion fare, çfarë do të thotë nuk negocion shumë? Vi unë tek shtëpia jote, bie fjalë, apo vjen një blerës tek shtëpia jote, dhe nëse i pëlqen shtëpia, pra i përputhen kriteret e veta me ato që ofron shtëpia jote, blerësi nuk negocion. Në fakt ati i duket në fytyrë që do aq shumë shtëpinë tënde se ka frikë mos e humbasi, do thotë mos ja tregoj njeriu tjetër shtëpinë sepse do ta blej unë. Pra duhet gjetur një blerës i cili ka kritere të ngjashme me kriteret e shtëpisë tënde. Bie fjala, i duhet shtëpia në komunën e Parisit se aty ka vjerrin dhe vjerrën, ose i duhet aty sepse çon fëmijët në një shkollë aty afër. I duhet shtëpia tek rruga e Kosovarëve se i pëlqen të dalin nga liçeni në mëngjes, ose i duhet tek Selvia xhanë, nuk ka rëndësi, në një lagje të Tiranës ku ati i lidhen gjërat. Shpina i e do me shumë diell sepse nuk i pëlqen veriu. Blerësi hyn te shtëpia jote dhe i pëlqen shumë mënyra se si ti e ke mobiluar shtëpinë, ose i pëlqen fakti që ti ke investuar në një sistem chiller apo në një sistem multisplit për kondicionimin. I pëlqen kati, ti e ke shtëpinë në katë ulët apo në katë lartë dhe blerësi do në katë ulët se ka frikë nga lartësitë, apo e blen në katë lartë sepse do të ketë më pak zhurmë, më pak plurë, nuk ka rëndësi. Shtëpia jote ka një set me kritere, një set me kushte dhe duhet gjetur dikush që i pëlqejnë kriteret e shtëpisë tënde, i pëlqen mënyra si është e konfiguruar dhe ku gjendet shtëpia jote. Ky është blerësi dur dhe fenomeni që ndodh është blerësi vjen, hyn tek shtëpia jote, i duket në fytyrë që i pëlqen shtëpia jote dhe nuk negocion se ka hall mos e humbasi. Të gjithëve na ndodh që kur gjendemi përpara diçka që na pëlqen, kemi frikë mos e humbasim. Pra nuk negociojmë, por jemi gati ta paguajmë atë sepse e duam, qoftë kjo një rrob, makinë apo dhe shtëpia. Ky është blerësi i dur, pra blerësi që e dashuron shtëpinë tënde, sido e kudo që gjendet ajo. Dhe si do ta gjesh ti këtë blerësin e dur? Ka dy mënyra. Një mënyrë është që ti ta reklamosh shumë fort shtëpinë tënde, ta shikojnë aq shumë njerëz sa ndërta të gjendet të paktën një persona, ideale do ishte 3, po të paktën një person që e do shumë shtëpinë tënde. Pra ta reklamosh vetë shtëpinë nga gjithë anët. Nëse ke njohuri në fushën e reklamimit dhe mund ta bësh të gjë, shiko edhe video të tjera që ne kemi bërë në këtë drejtim, pra videot në serinë që sapo ndjek tani për të mësuar si reklamohet shtëpia, bëhe vetë je i lirë. Nëse nuk e ke, nuk ke njohuri të dhura për ta reklamuar shtëpinë, mund t'ja lësh real dealit në dorë dhe ne të gjejmë blerësin e dur. Në fakt, ne blerësin e dur për shtëpinë tënde e kemi gati. Në databazën tonë ka 2000 blerës në pritje të filtruar të cilët janë duke parë për apartamente në Tiranë dhe të paktën njëri prej tyre, po unë mendoj më shumë nga një. Më shumë nga një kam parasysh të jenë 2-3 që të vijen pak në garë, të paktën një prej tyre e do shumë shtëpinë tënde dhe pranon një çmim të mirë për atë. Pra ose reklamoj shtëpinë vetë, mëso nga videot tona dhe bëje, ose lëria real deal në dorë dhe shumë shpejt ne të sjellim blerësin e dur që është gati ta blesh shtëpinë tënde me çmimin më të mirë të mundshëm. Na telefono më njëherë në numrin e telefonit 067-60-48-057 dhe ne do ta sjellim blerësin e dur me porosi tek shtëpia jote. Shihemi së afërmi.